Sekuestrimi i një sasie për 121 kg kokainë në operacionin Zibraka dhe sekuestrimi laboratorit ku përpunohej kokaina në periferitë e Elbasanit kanë nxjerrë në pa një nga rjetet më të mëdha të narkotrafikut nga Amerika Latine drejt Shqipërisë. Si pjesë e kësaj organizate kriminale, tashmë janë prangosur 10 persona me styre, edhe nipi ish diktatorit Enver Hoxha, ndërsa një prej tyre është shpallur në kërkim. Hetuesit e prokurisë së krimeve të rënda kanë kërkuar arrestimin e Genci Xhixhës, shqiptarit 38 vjeçar. Po cili është 38 vjeçari Xhixha që shihni në këtë foto? Burimi nga prokuria e krimeve të rënda than për televizionin Ajn Report se Xhixha prej vitesh jeton në shtetin kuban në qytetin e Holguin. Xhixha është nga Tirana, rezulton se në vitin 1995 ka mbaruar gjimnazin Petronini Luarasi, ndërsa në zonën e Ish-Bllokut, lagjen ku ka jetuar prej vitesh në Tiranë, ka krijuar dhe miqësinë me Ermal Hoxhën e disa bashkëmoshatar të tjerë. Të njëjtat burime sqaruan se nga përgjimet e kryera deri tani ka rezultuar se Genci Xhixha është personi i cili ka krijuar lidhjet me trafikantët latin me organizatën kriminale shqiptare. Edhe pse e pa konfirmuar zyrtarisht nga agjencitë ligj zbatuese të dhënat paraprake sipas prokurorëve, edhi ndrit mbi lidhjet e Xhixhës me disa prej karteleve më të mëdha të kokainës, siç është ai i Bienevidës në Kubë dhe karteli i Medelit në Kolumbi. Emri Genci Xhixhës, tha burimet pranë prokurisë, është zbuluar gjatë komunikimeve që kujt fundit mbanin në Shqipëri me personin e kontaktit Ermal Hoxha, i cili ishte në përgjim së bashku me disa shtetas të tjerë shqiptar, pas informacioneve të ardhura nga Gjermania. Oficerët e policisë gjyqësore mësohet se kanë pyetur të arrestuarin Ermal Hoxha në lidhje me njohjet e tij me Genci Xhixhën, teksa Hoxha ka pranuar njohjen dhe raportet miqësore me të, ka mohuar të jenë përfshirë në trafikun e kokainës. Hoxha është pyetur edhe në lidhje me udhëtimet në Amerikën Latine, por përgjigjja e tij ka qenë se këto udhëtime ishin private e disa herë edhe për pushime. Gjykata e krimeve të rënda ka vendosur të komunikojë ditën e shtunë masat e sigurisë ndaj 10 ndaluarve deri më tani, ku mes tyre rezultojnë edhe dy shtetas kolumbian, dy vëllezrit shqiptar nga Elbasani, Kelmend dhe Arjan Dalipi, nipi diktatorit Ermal Hoxha dhe 5 persona të tjerë.